Në rrugët e Shqipëris ndodhin gjdo dit me satarisht 4 aksidente, vetëm gjatë muajt nëntor në të gjithë vendin janë shënuar rrët 106 aksidente rrugore, me pasoj njëmbëdhjet viktima dhe djetrat të plagosur. Si pas të dhënave të Institutit të Statistikave, nëntori i këti viti ka registruar 4 aksidente më pak se nëntori i viti 2020, por shifrat janë në rritje në raport me njëmbëdhjet mujorin e një viti më parë. Nga janari deri në nëntor raportohet se kanë humbur jetën 176 persona nga 168 në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Referuar shifrave të Instat, në 11 mujorin e këtij viti janë shënuar në total 1257 aksidente rrugore, nga 1121 aksidente të ndodhura në 11 mujorin e vitit 2020, duke u rritur me 12% ose 136 aksidente më shumë. Edhe numri të lënduarve nga aksidentet në nëntorë është rritur me 139 nga 156 persona. Pashtu rritje ka pësuar numri i të aksidentuarve, nëse do të krasoni me një mbëdhjet mujori në vitit të kaluar. Të dhëna të zyrtare të Institutit të Statistikave të regojnë gjithashtu se në 85.8% të rasteve, përgjegjës janë andrejtu e e makinave, ndërsa vërehet edhe një rritje me 22.2% të aksidenteve, si pasoj e sjeles së këmbësorve. Krye qyteti ka numrin më të lartë të aksidenteve rrugore, i ndjekur nga Lezhë, Fieri dhe Durrësi, ndërkohë Vlora është qarku i cili nuk ka regjistruar asnjë aksident të muajit nëntor. Sa i përket viktimave nga aksidentet, kryeqyteti dhe qarku i Durrësit kanë numrin më të madh me nga 3 fatalitete secili.